Drejtuesi politik për qarkun e Fierit Auland Badha hapi fushatën për zgjedhjet e 6 marsit duke zyrtarizuar kështu kandidatën e PS-s për kryetare bashkie Eriselda Sefën. Prandaj edhe sot u jemi gjithë bashku për t'i garantuar Eriseldës mbështetjen e kryeministit Rama, Partisë Socialiste, grupit parlamentar për të çuar përpara gjitha reformat e rëndësishme dhe gjitha punët e rëndësishme që e presin në aspektin e kësaj bashkie. Dalushja Badha i la porosi kandidatet së ti të fokusohet e qytetarët dhe jo kundështarët. Dhe ju lutem, asnjë fjalë, asnjë minutë të merremi me kandidatët e opozitës. As të Saliut, as të Lulit. S'kemi në kotë merme. Ata janë dy qytetarë të Lushnjës, që nuk kanë edhe vete din që s'kanë asnjë shansë për të fituar në të zgjedhje. Garën për zgjedhjet e 6 marsit se fashesin një përgjegjësi për të shërbyer më mirë Lushnjës. Nëse jemi bashkë, nëse besojmë dhe mbështesim njëri tjetrin, si një familje madhe, ne, veçanërisht ne socialistët, mund t'ja dalim barn me shumë sukses. Aktualisht, Sefa është kryetare e komanduare bashkisë Lushnjës pas arrestimit të ish-kryetarit Fatos Tushe.